Në fakt, në fillim ishte vetëm Sajani, Saja ka mbiemrin, Ani që më thërrisnin shkurt, edhe që më thërrasin. Pastaj Super e kam shtu pas një viti në rrjetet sociale. Në fakt unë s'kam pas telefon në fillim, vetëm kur shkoja te daja, çuni dajës që ai shkonte në Greqi edhe vinte edhe ty te dajat më shumë që shikoja telefonat e parë që kanë qenë. I merja, dhe më thënë, shkoja te menuja, e këto që janë, po nuk e kuptoj as anglisht. Telefonin e parë prap e mbaj mend atë Nokia 3310 që ka qenë. Vinin miq në shtëpi, më thonin në herë, kështu që shikoj këtë telefonin ose se di se çka ka. Vogël edhe vizatoja. Vizatoja. Telefona me butona. Isha kurioz edhe akoma s'kisha ardhur në Tiranë, po e vija këtu te dollari në Tiranë dhe ndroja telefonin një herë në 3 muaj, një herë. YouTube-in nuk e dinim. Aplikacione sa ka sot prap nuk kishte. Më para ka qenë zero Facebooku. Me numrin plus që kishim, që ka qenë, e kishim me m.facebook edhe e hapnim me foto. Pas net edhe shumë telefon më para, më shumë dilnim loja që ka qenë më e preferuar ose që mund ta luanim edhe çdo ditë, edhe deri në 8 të darkës derisa të perëndonte dielli. Ishte futbolli që. Gjithë komshit, kushërit, gjithë shkonim edhe luanim. Kush se ke pa, kush se di, kush se ke, nuk e di, thjesht e imagjinon se si mund të jetë.